Unë ja pa shpi, goce, shko të shpitate, hajde, shko të shpitate. Po jo më imbu s'kase, ja po e ka shpitime, unë nga në salime. Shko, pa edhe ti ke 20 vjeqë që shetë roba në protime, maj. E, të ljumë, të, të ljumë, të, të ljumë, që të shtë të kimë, hajde, hajdute, hajdute, unë e ka po me gjak, ka po me djerës. Kjo ka qenë situata me zbanorve dhe pronarve legjitim të tokës për më shumë se 3 orë në ishqer dhe numër 36 në kryeqytet. 12 familjet që jetojnë në këtë pronë prej rreth 20 vitesh, deklarojnë se në rast se largohen nga këto banesa, mbeten në qiell të hapur, ndërsa theksojnë se ata janë në proces legalizimi për banesat ku jetojnë. Në orët e para të mëngjesit, banorët janë konfrontuar fizikisht, jo vetëm me pronarët legjitim të kësaj prone, por edhe me policinë private, që ishte në mbrojtje të pronarëve dhe në zbatim të ligjit për lirimin e banesave të ishpronarëve. Por pas konfrontimit, një nga banoret ka kërcënuar se do të vetë flijoj në rast se do të tentohet që të futen me dhunë në banesat e tyre. Jam proces legalizimi, këta vinë të ashtë në dina shpja të maru. Gjanë bëllë, e vdekur dalë këtu, dhe na dirja pas me mua këtu, se gjeti. Ku e gjeti, ajo na vlora tokën këtu, ku e gjeti tokën të ata di, tokën ku e mori këtu, mua për të rorë shteti. Por pronarja e tokës, e cila në vitin 2000 ka bler këtë pron nga pronarët legjitim, Nadir Eqinami, deklaron për mediat se disponon të gjitha dokumentat që vërtetojnë pronsin e tokës. Ajo i ka kërkuar instancave shtetërore që të zbatojnë ligjin, duke kërkuar që të largohen 64 banorët që jetojnë në ndërtesën e ishqerdhes numër 36. Kanë dhënë një akt normativ, megjithatë edhe gjyqet civile, sepse këtu nuk janë vetëm pronarë, dhe familja Turku janë të persekutuar, janë të paralizuar në shtëpi, nuk kanë buk të hanë dhe u amban pronën peng ta zaptus, që janë të gjithë me dyqane me prona, e themre përgjegjësi penale, zotri. Pikërisht në ditën që përfundon të afati 5 ditor që këta banor duhet të lironin banesat ku kanë jetuar prej vitesh, përmbaruesit privat janë paraqitur aty duke deklaruar se do të zbatojnë vendimin. I kanë zgjidhje të gjitha, u ka ardhë, i kanë kaluar dhe shumat të BKT edhe shpia, disa kanë dhe shpia bilë. Kë nga jo zonja që bërdet e para ka shpi, a i dhëndri vetë ka shpi të zogës. Por Raimonda Lamnica, avokate e cila mbron 5 nga 12 familjet e strehuara në ishqerdhen 36, deklaron se përsa ko çështja është në proces gjyqësor, banorët nuk mund të nxirren nga këto banesa. Përderisa ka një vendim pezullimi për këtë pronë, procedurat duhet të pezullohen me vendim të gjykatës lartë. Kur është marrë vendimi pezullimit? Një vit përpara, në datën 24/11/2011. Ka të bëjë se këta nuk janë fare pjesë aktit normativ që po. Banorët kërcënojnë se në rast se nuk do t'u jepet zgjidhje, do të bëjnë vetë gjyqësi. Flas në emër të gjithë banorëve këtu, kanë marrë përsipër të marrin çdo lloj akti të lishëm apo falishëm, gjyqësi dhe vetgjyqësi. Vetgjyqësia mbetet në fund, mos e lejoni që të bëjmë vetgjyqësi. Kjo situatë në ishqerdhe numër 36 në kryeqytet është e njëjtë prej 5 ditësh. Konflikti i cili e ka origjinën në aktin normativ të qeverisë që përcakton se qeraxhinë në shtëpitë e pronarëve duhet i lirojnë banesat dhe se ato duhet u kthehen pronarëve legjitim. Për qytetarët që jetojnë prej vitesh në to, shteti ka dhënë garancinë për të siguruar kredi me interes zero, për të marrë një tjetër banesë.